بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. درس رفوند كتاب التوحيد المرم تيمن ري إذا أثامني سيلاي باراثانيا سيلنا سعروا مسا فأفرم بلاثاس فأفرمان بشاكمي ثان درس نكالوم e sëllumë se argumentet cilat Allah subhanë tala i sijën në Kur'an për me tërgu se a është i vetëmi i cili meritan adhurimin janë shumë lojtë. Prej tyne është dhe që Allah subhanë tala i osjevë si argument kunder mushrikve, kunder paganve atë që Allah subhanë tala kanë bjellu vetë në natyrshmërinë e tyne. E që është se ata e pranojnë se krijusi i këti universi është një, është unik, është vetëm një krijus. Allah subhanahu wa taala tham që këto e ka mbjell në natyrshmërinë e çdo njeriu. Prandaj Allah subhanahu wa taala këtë argument e sjell kundër mushrikëve të cilët i bojnë shirk Allah subhanahu wa taala në adhurim. Ai u thotë se nëse ju e pranoni që Allah subhanahu wa taala që këtu në univers ka një Zot, një krijus, një furnizues, një drejtues, atë do ta pranoni gjithsesi që edhe ai është i vetmi i cili meriton adhurim. Kjo është një lloj argumenteve që tham përmendet shumë në Kur'an, edhe Allah subhanahu wa taala shpesh e përdor këtë argument, këtë provë, këtë dëshmi kundër mushrikëve, kundër mushrikëve. Pastaj tham për argumenteve tjera është se Allah subhanahu wa taala tregon se triumfi dhe ndihma gjithmonë gjatë historisë ka taku muwahhidunve, atyre që e njësojnë Allahun subhanahu wa taala. Po përfundimi ka qenë gjithmonë për ta. Sado që kanë pas probleme, sa do që kanë fost të lashe, kanë fost, do thot, pengesa, patkeqësi prej mushrikve, përfundimi ka qenë për besimtarët, edhe për ata që njësojnë Allah subhanahu wa taala. Edhe Allah ka sjellë ngjarje shumë të në Kur'an që e përmend këtë gjë. Do thot, sikur të kishin qenë ata cilët janë adhuruar vend Allah subhanahu wa taala, edhe i thartë e tyne në rrugën e drejtë, atëherë ata ju kishin ndihmuar aty. Mirë, për vërteta ka qenë e kundërta. Dhe më që Allah subhanahu wa taala i kanë ndihmu rrugët i besimtar, ata që kanë realizu të uhidin, ndaj, ju kanë ndihmu ndaj jo besimtarë, ndaj mushrikëve. Po që këta me qenë triumfus, këta me qenë ata cilët ju ka kanë përfundimi. Filloje tjera të argumentime është, që kemi përmendur në kaluar, është se Allah subhanahu wa taala sjellon Kur'an që krijesa është e dobët, krijesa është e mangët, nga çdo aspekt. Po vetëm Allah subhanahu wa taala është i përsosur e absolut nga çdo aspekt. Kurse krijesa është e mangët, prandaj nuk ka mundësi që kjo krijesë të adhurohet vetëm Allah subhanahu wa taala. Kjo pa që meriton të adhurimin është vetëm krijuesi i cili jep krijim, po i cili rëndon e cili të çdo gjë, i cili pozedon çdo gjë. Edhe në fond kemi përmendur llojin tjetër të argumentimit është se Allah subhanahu wa taala në Kur'an e përmend që Allah i takojnë emrat e bukur dhe cilësit atributet e përsosura. Prandaj ai i cili i ka këto cilësi, pra këta emra dhe këto cilësit përsosura, ai meriton adhurimin. Kurse krijesat nuk i kanë, nuk përkasin këto cilësi përsosura. Prandaj nuk e meritojnë të adhurohen krahas Allahut apo së bashku me Allah subhanahu wa taala. Edhe për këto që tham, po është ai kjo tema që cilën e ka sjell autori, edhe tema dvijuese flasin rreth këtyre llojeve të argumenteve, dëshmive edhe provave. Në temën që lejmë duke fol, do thot fol për llojin e parë të argumentimit. Çysh kemi thënë derisa ne kalon ka shumë ajete që flasin për këtë, edhe autori ka sjell disa prej tyre. Prej tyre është ajeti ku Allah subhanahu taala thotë: "E yushrikuna ma la yakhluqu shay'an wa hum yukhlaqun." Vallë si ka mundësi që ata t'i bojnë shirk Allah subhanahu taala, që shoshrojnë tjerë që nuk krijojnë asgjë kurse vetë janë të krijuar. Wala yastati'una lahum nasran wala anfusuhum yansurun. Ata nuk kanë mundësi mi ndihmu ata. Kurse se kanë mundësi që mi ndihmu atyre. Po atyre që i adhurojnë. Madje as veten e tyre nuk mundën me ndihmu. Po tham derisa ne kalum që këtë pyetje Allah subhanahu taala ka sjell këto në kuptimin e refuzimit edhe mohimit, gjithashtu edhe çurtimit. Allah subhanahu taala i çorton ashpër mushrik pagan se si ka mundësi që ata
po adhurojnë tjerë, po ja shoshrojnë Allah subhanahu wa taala tjerë në adhurim, po drejtë ata nuk krijojnë asgjë. Kurse vetë janë të krijuar, po janë krijesa të Allahut subhanahu wa taala. Po kjo ajet të tregon se shirku është i kotë. Do është një gjë e kotë e cila do thotë edhe ai i cili mendon me logjikën e tij e kupton se do thotë shirku nuk është e vërtetë. Mirë po është një gjë e kotë. Po argument për këtë është se po përmend Allah subhanahu wa taala në këto ajete është se gjitha këto gjëra që adhurohen vend të Allahut subhanahu wa taala nuk krijojnë asgjë. Po përderisa ato janë të paafta për krijim. Po nuk kanë mundësi janë të paafta për krijim, atëherë ato nuk e meritojnë adhurim. Po Allah në këtë ajet po na tregon se ai i cili meriton adhurimin është ai i cili ka aftësi, ai i cili është i gjithfuqishëm dhe ka mundësi me kriju. Po ai që ka mundësi me dhënë krijim, po me dhënë ekzistencë një gjëje e cila nuk ka ekzistu, po pi në ekzistencës me dhënë ekzistencë, ai e meriton adhurimin. E kjo është Allahu subhanahu wa ta'ala. Kurse ai i cili s'ka mundësi, kurse se me kriju atëherë nuk e meriton adhurimin, se meriton ibadetin tonë. Po kjo po na tregon se krijesa nuk mundet mu bë ortak. Më ia shoshua Allahu subhanahu wa taala na adhurim për derisa vetë kjo krijesë është krijuar që me adhuru Allahu subhanahu wa taala. Apo derisa kjo vetë krijesë Allahu subhanahu wa taala ka sjell, do thonë një jetë në ekzistencë, me qëllim që me adhuru Allahu subhanahu wa taala, atëherë si ka mundësi që pasaj kjo krijesë mu bë ortak, mu bë më ia shoshua Allahu subhanahu wa taala na adhurim. Mu bë barabart me Allahu subhanahu wa taala na adhurim. Allah subhanahu wa ta'ala sjell ajetet shumëta që është thënë në Kur'an në këtë kuptim. Prej tyre janë ajetet në surën Bakara, ajete 21 dhe 22. Po Allah subhanahu wa ta'ala thotë edhe kjo është urdhni i parë, cilën e gjejmë në Kur'an. Nëse fillojmë renditje prej fillimit e lexojmë mushafin, atëherë urdhni i parë që e përmend Allah subhanahu wa ta'ala është kë. Donë që me adhuru Allah subhanahu wa ta'ala vetëm. Çka thotë Allah? Ya ayyuhan nas ubudu rabbakum alladhi khalaqakum wal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. O ju njerëz, adhuroni Zotin e juaj, po adhuroni vetëm Zotin e juaj, i cili ju ka kriju juve, dhe i ka kriju ata cilët kanë qenë para jush, në njërë që të bëheni të devotshëm, më të tekun, me pas droa Allahun subhanahu wa taala. Edhe pastaj vazhdojnë ajetet thot, el-ladhi ja'ala lakum al-ardha firasha, është ai i cili ja ka bë juve tokën shtrat, was-samaa'a bina'an, ose qiellin ja ka bë kulm, وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم. Pastaj thot prej qellit ka zbrit shi. E përmes këtij shi thot ka nxjerr rrezik, ka nxjerr fruta, cilat janë i përdorin si rrezik për juve. Edhe çka thot në fund Allah subhanahu taala fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun. Prandaj mos i bani tjerë të barabartë Allah subhanahu taala në adhurim, përderisa ju e dini. Po mos i bani Allah subhanahu taala shirk. Mos e shoqëroni të tjerë ortak në adhurimin e juve. Shuraka, pra të tjerë me adhuru të tjerë në vend të Allahut subhanahu wa taala, por derisa ju e dini se këta të cilët ju po ja shoqëroni Allahut subhanahu wa taala s'kan fuqi për asgjë. Pa janë të paaft. Nuk kanë fuqi as me ju furnizu juve, me ju dhënë rrezik, as me dhënë jetë, as me dhënë vdekje. Pa janë të paaft, të pafuqishme. Atëherë, por derisa e dini se këto krijesa i kanë këto cilësit mangësis, atër qysh jo pja shëshone dhe për konsiderën të barabat në Allah subhanahu wa taala, pja shëshone e Allah në adhërim. Po ashtu Allah subhanahu wa taala thot e femen jakhluku kamen la jakhluk e fela të dhe kërun. A është njëjt ajt si që kryan ma që nuk kryan, dhe si nuk po kujtoni, si s'po jo nuk po reflekton. Po qysh ka mundësi me kanë njëjt ajt si li kryan ma ta që nuk kryan, pastaj të adhurohen dy të njësaj. Pra Allah subhanahu taala këtu mëna tregon se ai i cili meriton adhurimin është krijuesi. Pra ai i cili ka mundësi me dhën krijim. Kurse ai i cili nuk ka mundësi, s'ka fuqi me kriju, ata ai llogaritet se një krijesë e dobët e Allah subhanahu taala që nuk e meriton adhurimin. Pra Allah po thotë si po e barazoni atë që është i fuqishëm me ato që është i pafuqishëm, që është i dobët. Me ato i cili do të është i pe aftë, si ka mundësi që jo me bëtë barabat krijusin me krijesin. Po ashtu Allah subhanahu taala në jetë e tjera thotë, walladhina yad'una min duni Allahi la yakhluquna shay'an wa hum yakhluqun. Ata cilët po i lutin vend të Allah subhanahu taala thotë ata nuk krijojnë asgjë,
kurse vet janë të krijuar. Pra prap ajet i ngjashëm në kuptim ajetin që ka sjell autorit. Dhe vazhdo thot Allahu emwatun ghayru ahya. Ata janë vdekur, edhe nuk janë gjallë. Wa ma yash'uruna ayyana yub'athun, edhe ata as nuk e ndjejnë fare kur kanë marrë ngjall prej Allahut subhanahu teala. Tonë është pa aftë. As nuk e ndjejnë kur do të rinjallën prej Allahut subhanahu teala. Pastaj Allah subhanahu teala sjell ajete tjera që tregon pa aftësinë e Zotave që i kanë adhuru mushrikët edhe që vazhdojnë me adhuru vend Allahut subhanahu teala. Edhe thotë ja johen nasu dhuri be mathalun fastami'ula. O ju njerëz, është sjell një shembull, një krahasim, prandaj dëgjojeni ato me vëmendje. Inna alladhina tad'una min dunillahi la yakhluqu dhubaban wa law ijtama'u la. Sot ata cilët ju po i lutni vend të Allahut subhanallahu. Ata cilët po i thërrni, po i lutni vend të Allahut subhanallahu, thotë ata nuk kanë mundësi. S'kan aftësi me kriju asnjë miz. A nëse krejt bëhen bashk. A nëse krejt të bëhen bashk me një vend, nuk kanë mundësi me kriju asnjë miz. Wa in yaslubhumu dhubabu shay'an la yastanqidhuhu min. Ata nëse miza jo marë aty në diçka, ata s'kan mundësi me rikësy ato. Mi agrabit, mi amor prak mizës. Ba'u fe talibu vel më tlub. Pra ti doft është adhurusi dhe i adhuruari. Përgjërusi dhe i përgjëruari. Pa Allah subhanahu wa ta'ala këtu potregon pa aftësin edhe dopsin e krijesës. E mi afton në si argument për këtë që jemi duke folë se Allah subhanahu wa ta'ala i ka thonë krijesës më ndershme. Cëllën Allah subhanahu wa ta'ala ka ndërun më shumë të ndërgjith krijesat, e që është Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Çka i thot atina? Kul inni la amliku lakum darran wala rashada. Thua ju të atyne, on nuk posedoj, nuk zotroj për ju, as më mi sjell juve as dëm, as dobi. S'më mi ulzu, as më sjell dobi. Kul inni la yujirani min Allahi ahadun. Thua i mua, edhe mua vetë s'ka askush s'ka mundësi më mbrojtë prej Allahut subhanahu wa taala. Më mbroj për ndërshkimit Allahut subhanahu teala. Walan ajida min dunihi multahada. Do të thonë unë nuk muj me gjet streh të askush tjetër veç se te Allahu subhanahu teala. Po, këto fjalë Allah subhanahu teala po urdhon mi thon, po urdhon Muhammed sallallahu alaihi wasallam që mi thon popullit tina. Me tregu se gjithë çështja është në dorën e Allahut subhanahu teala. Edhe krijesa më ndershme te Allahu subhanahu teala, kur Muhammed sallallahu alaihi wasallam nuk ka asgjë në dorë. Çka ka në dorë thot illa balagan min Allahi wa risalati. Po të une vetëm e për cili do thot atë që më ka urnua Allah subhanahu teala dhe shpalljen që më ka dhënë, mesazhin që më ka dhënë Allahu subhanahu teala. Kaq është do thot detyra edhe misioni i Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Po këto janë surët 21 deri 23 surës Jin. Po ashtu Allah subhanahu teala thot e urdhon Muhamedit sallallahu alaihi wasallam kul la amliku li nafsi naf'an wala darra. Pasi që në këto ajete të malat i të regonë që Muhammed e s.a.s. më ka mundësi me posedu asgjë për domit të dhubis në raport me tjerë. Atër Allah subhanët ala thotë thuaj, unë edhe për vetën time nuk sotroj, s'posedoj asgjë, as dom, as dobi. As vetës time s'moj mi s'il dom, as mi alergunit keqe. S'moj mi s'il dobi, as mi alergunit një dom, një keqe. Illa ma sha Allah, përveç aqë sa dëshiron Allah subhanët ala me vëlletin. Ko gjë ma shumë. Po këtë është e ndërlidhur me dëshirën e vëlletin Allah subhanët ala. Walau kuntu a'lamu al-ghayba lastakthartu min al-khayri wama massani as-su. Pastaj u ndonjë ashtu më thonë koplet vet, po edhe gjithë njerëzit në vendin e Kiametit sikur të kisha pas tek shadit unë gajbin. Fshatën të padukshmën, atëherë ja kisha ashtu vetit, ja kisha shumë vetit të mira. Edhe nuk sum kish godit asnjë keqe. Do thonë njerëzit që din tarmë që kanë mendoll atë ruhet pikë kësijave që kanë mendoll. Ja shton vetit të mira dhe kështu më radhë. Mirë po gajbën e din vetëm Allahu subhanahu wa ta'ala. Prandaj thot in ana illa nadhirun wa bashirun li qaumin yu'minun. Unë jam vetëm paralajmërues edhe ai që sjell lajme të gëzueshme për besimtarët, për popullin që besojnë. Por kjo është sura Araf ajeti 28. Po ashtu Allah subhanahu wa ta'ala thot tregon thot wa takhadhu min dunihi alihatan la yakhluquna shay'an wa hum yakhluqun. Ata kanë marrë të tjerë vend të Allahut subhanahu wa ta'ala. Të adhuruar tjerë, cilë thonë nuk krijojnë asgjë, kurse vetë janë të krijuar. Po kjo dregon, prapë Allah subhanahu teala, për shumë se sa shpesh, po e përsëri në Kur'an se ai i cili nuk krijon, ai nuk meriton të adhurohet vetë Allah subhanahu teala. Po ai që meriton adhurimin është vetëm krijuesi, ai i cili i jep krijim.
Edhe vazhdon Allah edhe të regon dopsin e këtyre krijesave edhe pafsin e tyre, thot wala yamlikuna li anfusihim naf'an wala darra, fat madje ata nuk mundën as vetes tyre mi bëhet dëm, mi bëhet dobi, as mi do thot mi alargu vetes në të keqen, në dëm. Pasaj vazhdon prap thot wala yamlikuna mauten wala hayatan wala nushura, e po ashtu nuk zotrojn as jetë, jo dhon jetë tjetër, as vdekje, do thot mi amar jetën, as ringjalljen. Po kjo është dorën e Allah subhanahu, dorën e krijus. Prandaj vetëm Allahu e meriton adhurimin. Po kjo është ajeti 3 i surës Furqan. Po ashtu është e mirë njohur që mushrikët e Mekës janë njerëz të kohës, pasaj kohën të cilët u dërguar Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, pra periudha e xhahiljetit, ose ata kanë adhuruar edhe melek, kanë adhuruar edhe pejgamberët, i kanë adhuruar edhe njerëz të devotshëm. Për këtë arsye Allah subhanahu taala në Kur'an e përmend se melekët do të distancohen, do të shfaqsohen prej adhurimit që ja kanë kushtuar atyre në ditën e kiametit. Po do të shfaqsohen, do të distancohen prej adhuruesve të tyre. Po mushrikët e Mekës nuk kanë adhuruar vetëm gur, e droj, e statuja, mirë po kanë adhuruar edhe gjëra me shpirt, që është janë melekët apo pejgamberët apo njerëz të devotshëm kështu më radh. Allah subhanahu taala thotë: "Wa yawma yahshuruhum jami'an" ثم يقول للملائكة أهؤلاء إياكم كانوا يعبدون فتوديت كل دو ترنجال جث جث كم رنجال كم يتوبوا من إذنت الله سبحانه وتعالى أثر الله كم يثون ملك ذا أيو كان أدروك تايوغ فالله سبحانه وتعالى دشرون ما متربو ش كو أدريم كاشيني كوت ش دهوش يو كادريتو الله يكا كشتو ملك ذا. A të shërë me të regu që me lek nuk e kanë kërku këta për njëzë që mi adhuru vend të Allahët subhanahu wa ta'ala. E ha ulaj i jakum kanu ja abudun, ta juve ki ju kanë adhuru vend të Allahët subhanahu wa ta'ala. A të shkathojnë me lek, kalu subhanaka anta walijuna min dunihim, po në lafdruar jeti o Zotë. A te e mbrojtë si onë përveç në vend tyre, po jo ata, te e mbrojtë si onë, vetëm ty të adhurojnë. E se kemi urdhlu këta me adhuru vend të e. بل كانوا يعبدون الجن اكثرهم بهم مؤمنون مثل فضلت اتا اي كان ادرو الجن اي كان ادرو الشيطان فتا شميسا پري تيرا پي يو بسمتار اي ادرو الجن فا جن اي ونوين مي باشرك الله سبحانه وتعالى فاكتو ين ايتت كتر تني كتر ليت الى كتر تني سورة سبع فا شتو بي قبتو ين اسي كتو جرا بارسش شوار ارتون كتو جرا چه ادروان بنت الله سبحانه وتعالى مجيف الله اتوه pavarësisht a janë gur, apo janë droj, apo janë varë, apo janë tyrbe, apo janë melek, apo pejgamber, apo njerëz devotshëm për besimtarve. Në gjitha këto gjëra hinë në këtë përshkrim që ja ka bërë Allah subhanahu wa taala në këto ajete. Po që ato janë pa afta, edhe janë të mangëta. Po kanë mangësi. Po janë krijesat Allah subhanahu wa taala që do thotë janë nuk kanë zotësi, s'kanë aftësi as me kriju, as me dhonjet, as me dhondekje, as gjë për qështje dhe ti universit. Ok, këtë është ndorën e Allahut, subhanahu wa ta'ala. Atër si pa mundësi që këto mu adhuruven të Allahut, subhanahu wa ta'ala. Po Zoti i adhuruar, po që do të adhurohet, nuk ka mundësi me konë krijes. Zoti i cili adhurohet, nuk ka mundësi me konë krijes. Mirë po a gjithësësi është krijusi, i cili do të adhurohet. Krijusi i cili nuk ka fillim, ose nuk ka fillim, krijimi i tina, ose ekzistimi i tina, do thot nuk ka zonë fill, është i pa fillim. Mirë po gjithashtu edhe nuk ka fund, do thot është i përhershëm. Kurse krijesa është aja e cila, do thot ka pas fillim, do të ka zonë fill krijimi sajna. E për deri sa është e këtil, atër është shumë e mundshme që ajo me pas edhe fundin, nga se gjdo gjë që ka fillimin e ka edhe fundin e sajnë. Gjdo gjë që ka fillim, një ditë do të përfundojë dhe do të zhduket, do thotë do të shkatërrohet. Kjo do thotë logjikisht vim deri te ky rezultat, deri te ky përfundim. Atë si ka mundësi që këto gjëra të adhurohen vend Allah subhanahu teala, por dai sa po e shohim që vetë krijesat janë nevojtar, don kanë nevojë të madhe për Allahun, për krijuesin. Nga se krijuesi është ai i cili ka dhënë fillimin, don krijimin në fillim. Krijuesi është ai i cili ka thrunë në ekzistencë pas inekzistencës, pasi që s'kan qenë fare. Pa dhe kjo të regonë se këto krijesa janë, kanë mangësi.
qysh në fillim krijimit tyre, po edhe gjatë ekzistimit tyre. Pra janë të mangëta. Nga se fillimisht, do thotë Allah është ai i cili ju ka dhënë krijimin aty, ju ka dhënë ekzistim. Po edhe gjatë ekzistimit tyre dikur, do thotë përderisa kanë fillim, dikur do të përfundojnë edhe do të shkatërrohen, do të zhduken. Po këto Allah subhanahu teala këtë ajet po thotë la yakhluqu shay'an, ato gjëra që bijadrohen me Allah, si ka mësi, ose apo i shoshojnë Allah subhanahu teala gjëra që nuk krijojnë asgjë. Kjo shay'an e kemi përmendur edhe më herët gjatë dersave të kaluara, është ka ardhur në trajtën e pashuar. Shay'an në trajtën e pashuar. Edhe kur një fjalë në gjuhën arabe vjen në trajtën e pashuar, edhe në kontekstin e mohimit, atëherë ajo tregon përgjithësinë ose gjithë përfshirje. Pra Allah subhanahu teala po tregon këto që ata nuk mundën me kriju asgjë sa do e vogël që është ajo. Sa do e imt. Sa do që është krijes, do thotë e thjesht. Nuk kanë mundësi me kriju. Nëse këtë bota do thotë gjend të njerëz bën bashkë në vend, edhe vin njerëz më tash, mjeshtrit më të mirë. Inxhinierat e mjekët këtë edhe mundohen, do thotë me kriju vetëm në kokë të elbit nuk kanë mundësi me kriju. Edhe ma pak nuk kanë mundësi me ty. Ka se krijimi është, do thot vetëm cilësi e Allahot subhanahu wa ta'ala. Edhe më fund, po thot, vahum ju khlekhun. Kërsa ata jenë, që jenë kriju, po jenë krijesat Allahot subhanahu wa ta'ala. Këta të adhuruar vend të Allahot subhanahu wa ta'ala, cilat jo për i adhuroni, shto bëdhët Allahot subhanahu wa ta'ala, ato jenë krijesat Allahot subhanahu wa ta'ala. Po ato se kanë kriju asë vetën e tyne, asë nuk kanë kriju diçka tjetër përveç tyre. Atërsi ka mundësi që topë i mërë një dhe pja shëshën e Allahot, ose pja dhërën i krasë Allahot subhanahu wa ta'ala. Po kjo të regojnë që këta dhëhët mushrik të bojnë vetëm prej kryeneqësis që e tënë, prej natit, prej arogancës. Për ndryshe, dhëhët edhe logikisht të regojnë që i shirku, cilin e bojnë ata është i kotë. Po të smendja shëndosh nuk e pranë ata. Pandaj, a i cili i bojnë shirkë Allahot subhanahu wa ta'ala, pa vështisht se qka i shëshën Allahot subhanahu wa ta'ala në adhurim, do të me ditë që argumenti është ngritë kundër tina. Nga se kë, cilin po adhoron, është krijesë pa aftë. Mirë po, ku janë mendjet që me mendurë rësajnë, ku janë mendjet e shëndoshë, logika shëndoshë që me mendurë rësaj qështë. Prandaj, ata cilet, sot shpesh njerës pretendojnë që janë njerës mendimtarë, do janë njerës që kanë kulturë, lezimit, janë njerë që vazhdimisht lezojnë, janë mjeshtër, e kështu më radhe, hillojnë do thot mi numru ato aftësit e tyne. Mirë po isha që të njëtjit njerës do thot ju për ullën varëve, të njëtjit njerës i adhërojnë vdekurit, bojnë kurban për ta, therin kurban për ta, zotohen emër tyne, kërkojnë dhime dhe shpëtim për i tyre. E me gjithë këtë ata vazhdojnë me lezu Kur'anin dhe i lezojnë këto ajete dhe prap, do thot binë këtë shirk. Pa këtë regonë se, do thot, ata këto e bojnë vëtëm prej me një masisë, prej arrogancës, se qështë e kanë bojnë, do thot, më shrek të parë, më shrek të kohës për nga meri sallallahu alius. Pasaj vazhdojnë Allah, do thot, wa la jeste të iunë lehum nasran, e ata nuk kanë mundësi, a dhuruzve tyre më jëndikme, s'kanë mundësi më jëndikme. Pa këta idhuj, e të gjëra tjera që për adhurojnë vend të Allahu subhanahu teala, nuk posedojnë e nuk e zëtrojnë dihmen daj adhuruzve tyre, dhe atyre që po i lutin, do thotë që po kërkojnë apo i lutin ata. Nëse mushriku pagani bjen në një vështirësi, në një ngushti, apo e godet ndonjë smundje. Po e godet ndonjë smundje. Atëherë askush prej krijesave nuk ka mundësi që me shpëtu prej asaj gjë. Askush prej krijesave nuk ka mundësi që me nxjerr prej asaj vështirësie dhe me larguat fatkeqësi. Do thot përveç se me lejen e Allahu subhanahu wa ta'ala. Nëse Allahu don, me lejen e tina të rko mundësi tjetëri mi dihmu. Do tjetëri, me lejen e Allahu subhanahu wa ta'ala ko mundësi që mi alarguat vështërësia të fatkesi. Mi po nëse Allahu subhanahu wa ta'ala nuk lejen, edhe nuk dëshiron, ata askur s'ka mundësi që ty me të alargu vështërësin apo smundjen, apo të fatkesin që në të kanë ka vëdit. Edhe Allahu subhanahu wa ta'ala kështu thot, po i dha mese ku më të durru fil bahri, balle men të dhuune illa ija. Por ju e ju godet e keshja në ndete, po jeni ndete dhe fillon ajo stuhia, ishtu më ronë ngritë në valjë, atër e thot ju e ju humbin ata cilet pilot në vend të Allah s.a. Përvesh Allah, po i kthejnë dhe i drejtoni vetëm Allah s.a. Pse, të thot më shriku, kur është në vështërsi e din që vetëm Allah s.a. është ta i cilin dihman.
Po ashtu Allah thot amma yujibu al-muttarra idha da'ahu wa yakshifu as-su wa yaj'alukum khulafa' al-ard ilahum ma'a Allah qalilan ma tadhakkarun. Cili është më i mirë ata cili prej adhurojnë vend Allah subhanahu taala, po ai i cili i përgjigjet në vëjtarit i cili është ka nevojë dhe vështërsi të madhe, edhe ja largon keqen, edhe ju bën juve zëvend sa në tokë. Për ta ka të adhuruar krahës Allahut pas kësajna, qalilan ma tadhakkarun, thot sa pak ju po reflektoni. Po ashtu Allah subhanahu taala thot kul afara'aytum ma tad'un min dunillah. Thuaj atyne, a pishen ata që ju po i thirrni dhe po i lutni vend Allahut. In aradeni Allahu bi dhurrin, hel hunna kashifatu dhurri. Nëse Allah dëshiron që më ngodit me një të keqe, më dëmtu diçka, a urën ato më largu këtë keqe? Au aradeni bi rahmetin, hel hunna mumsikatu rahmeti. Kjo është, nëse Allah dëshiron më adhani të mirën, më mshiru, një rahmet, a kanë mësi ato që me pengu mshiren Allah subhanahu taala? Kul hasbi Allah, alaihi yatawakkalu al-mutawakkil. Thuaj, mua më mjafton vetëm Allahu. Edhe vetëm Allahut i mbështeten ata që i mbështeten, pra që janë mbështetës, pra që duhet të mbështeten vetëm Allahut subhanahu wa taala. Vetëm te Allahu le të mbështeten ata. Tu Allahu subhanahu wa taala thot, po tregon që i dhujtarët, ata që adhurojnë të tjerë vetëm Allahut subhanahu wa taala, këta të adhuruar nuk kanë mundësi, nëse atyre u vjen një armik, edhe i poshton ata, i sulmon, ose ju vjen një agresir, edhe dëshiron, dohet mi sulmu ata, apo ju vjen një loj, pi lojeve të frikës, pa që janë lojeve të shumë ta që e godasin njerin gjatë jetës, atër këto të adhuruar që i pi adhurojnë të Allah subhanahu taala, këta të adhuruar nuk kanë mundësi kurse si, dohet mi ju ndihmu atyre, mi ju ndihmu kunder armiku tyre, mi ju ndihmu kunder atyre gjërave, pe cilave friksohen, nuk kanë mundësi që mi ju ndihmu dhe mi triumfu. Allah subhanahu taala thot in yansurkum Allahu fala ghaliba lakum. Nëse Allahu ju ndihmon juve, atër askush s'ka mundësi mi mposht juve. Nëse Allahu ju ndihmon juve, atër askush përveç tij s'ka mundësi mi mposht. Wa man nasru illa min 'indillahi al-'aziz al-hakim. Sot ndihma triumfi është vetëm prej Allahut, i cili është i plot fuqishëm edhe i gjithë urti. Pra në realitet ndihma edhe triumfi është vetëm prej Allahut subhanahu wa taala. Edhe sikur këta të adhuruar vend Allah subhanahu taala, kjo kishin bëu dobi mushrikëve. Kishin pas mundësi që mja plusu nevojat e tyre. Edhe mi ndihmu ata nuk ishin poshtruar dhe nuk ishin humbë në betejën e Bedrit, as në betejën e Ahzabit, as në betejën e Shlirimit të Mekës, as betejën e Hunenit e kështu me radhë. Mirë pa Allah subhanahu taala po i ka ndihmu robët e tij besimtarë, edhe pse kanë qenë pak. Për shalë në Bedër kanë qenë diçka më shumë se 300 ushtarë, kurse mushrik kanë qenë më shumë se 1000. E me gjithë këtë Allahu subhanahu wa taala, plus nëse jashtuan e kësojnë që besimtarë kanë pasë shumë pak armatim, shumë pak përgaditje në gjitha aspektet, edhe nga aspekti e kuajve, edhe nga aspekti e armëve kështu më radhë. I rekomendimin Allahu subhanahu wa taala, Allah ju ka ndihmuar robërit e muahidun, ata që kanë jesu Allahu subhanahu wa taala. Kurse mushrikët me gjithë pajisjet e tyre, me gjithë armatin, përgatitjet e tyre, janë poshtruar dhe kanë humbur. Do të jenë poshtë prej besimtarëve. Allah thotë: "Qad kana lakum ayatun fi fi'atayn iltaqata." Ju e keni pas provën, ajetin, shenjën në dy grupe që ju takuan me njëri tjetrin. O kjo është qëllimi për betejën e Bedrit. Fi'atun tuqatilu fi sabilillah. Të një grup kanë luftuar në rrugën e Allahut për hir të Allahut. Wa ukhra kafiratun yarawnahum mithlayhim ra'y al-'ayn. Kurse tjetra thot jo besimtarë, grupi jo besimtarë. Cilët thot, pra këto tregon se si ju ka ndihmuar Allahu subhanahu taala besimtarëve, po të kanë pa grupin tjetër dyfish numër. Po ju friksu vit tyne. Allahu subhanahu taala ka bërë që sytë tyne besimtarët më dukshëm. Wallahu yu'ayyidu bi nasrihi man yasha. Fat Allahu subhanahu taala me ndihmën e tij, me triumfin e tij për krah, e ndihmon kondicionat. Inna fi dhalika la'ibratan li ulil absar. Fat Allah subhanahu taala vërtet në këtë ka mësim për ata që le të meditojnë, për ata që kanë mendje. Madje edhe shejtani në betejën e Bedrit kur i taku dy ushtrit, po të distancu pe ju besimtarë, thot inni bari'u minkum, edhe ka thon unë jam sot larg pe ju, po distancon pe ju. Inni ara ma la tarun, unë po e shoh atë që ju nuk e shihni.
Pra e ka po Gjibrilin me melek se dhe të kanë armi ndihmu besimtarve, ata cilët e kanë njësu Allah subhanahu wa ta'ala në adhurim. Pra Allah subhanahu wa ta'ala në këtë betej kanë qenë me robët e tina besimtar, ka qenë me ata cilët e kanë adhuru Allah subhanahu wa ta'ala dhe vetëm, edhe ju kanë ndihmu, edhe pse kanë qenë pak në numër, edhe pse kanë qenë pak edhe dobë në përgatitje edhe në pajisje. Kurse e mushrikëve kur që kanë ndihmu, s'kanë gjetë askën prej aty në zoda që i kanë adhuru anë të Allah subhanahu wa ta'ala që t'ju ndihmojë aty. Pa ku mbeten të adhuruarit e tyre anë të Allah subhanahu wa ta'ala? Kjo të regon, dhe thotë qysha përmanë në fillim dersit, që është një për argumenteve që shirku është i kotë, edhe ata cilë të adhuruan anë të Allah subhanahu wa ta'ala, aja adhurim është i kotë. Madhja Allah subhanahu wa ta'ala në fanë thotë, wala enfusahum yansurun, madhja ata as vetën e tyre nuk mundën me ndihmu. Jo që nuk i ndihmuin iftarët edhe adhurus të tyre, mirë pas vetën e tyre nuk mundën me ndihmu ata. Po kjo adhurua që famë është i doftë, nëse i zbret një smundje, e godet diçka, ata e në ka mësi me shpëtu vetën e ti. E qysh ka mësi, për dhe i sa nuk mundët vetën e ti në shpëtu dhe me ja largu këtë keqe vetësin, atër qysh ka mësi me ju ndihmu tjera. Po këtë mënyrë Allah subhanahu wa ta'ala po i sjell të argumente, mënyrë që me të regu edhe mu bin njerë se i vetëm i selimreton të adhurimin është Allah subhanahu wa ta'ala. Për ndalaj, kjo i vdekur kër i cilë është në varë, i varosër. Nuk ka mundësi, do thotë spari s'ka pas mundësi me shpëtu për i vdekjes tina. Po Allah subhanahu wa ta'ala është ai i cili pa dëshirë në fabullën e të tina kanë zerë për jetës. Ja ka marrë shpirt. Pastaj, në varë është i angazhu me vetën e tina. Ose është duke u knaq me shpërblimet që Allah subhanahu wa ta'ala ka përgatit për besimtar në varë, ose është i angazhu me ndëshkime që Allah subhanahu wa ta'ala ka përgatit atyre që e kundështojnë, do thotë urdhën e Allah subhanahu wa ta'ala. Pa që është dëshkimi varë. Po aja së nuk i dëgjon lutjet e tyre, as nuk e din që është ka bëhet me këta që janë bitok. Po as vetën e tina nuk ka mundësi me ndihmu. Ketë kjo është ndorën e Allahu subhanahu wa ta'ala. Po ashtu kalojmë do thotë të gurët edhe të varët cilët janë adhuru, janë gdhen, janë bo statuja, idhuj edhe janë adhuru vend të Allahu subhanahu wa ta'ala. Këto janë gjërat në gurëta, që kurse se s'kanë mundësi do thotë me ndihmu, as me ndihmu adhuru se tyre, po as vetën e tyre. Po e shohim një idhull i madh i cili adhurohet vend të Allahut subhanahu wa ta'ala, ka mundësi një fëmijë i vogël me shku edhe me prish ato. Do thotë nëse shkon me diçka të fortë, e nëse godet ato e bën copa copa. Ose mundet me rrëzu krejt me shtyrë nëse ka fuqi, mu rrëzu ai edhe do thotë mu shkatru. Edhe që është Allah subhanahu wa ta'ala, nëse shkon një mizë dhe vendosën mbi të, do thotë edhe i merr diçka, ai nuk ka mundësi, do thotë s'ka fuqi, s'ka mundësi apsi që me këthy ato që ka e mërë miza. Po ashtu do thot miza është aje cila e ndytë ato dhe prapa i s'ka mundësi me largu kënë dytësi për vetës tim. Të tregon pa aftësine dhe do thot dopsine krijesave. Pa naj transmitohet që disa prej mushrikve do thot në kalumen ose njëre për tyne ka pos një idhull që e ka dhuru me të Allah subhanahu wa ta'ala. Edhe një dit e ka pos që një dhelve ka orë dhe ka urinu mbi bi idhullin e tina që e ka dhuruaj. Kër e ka po, ata e ka mëndu. Po njëri logik shumë. Kër e ka po, këto ka mëndu, ka thonë, a rabbu një bulu ta'lebanu bi rësihi, lëkët hana me nbalet alejhi e thalibu. Po që është ka mundësi me konë zot, a i cili dhe në po vjene dhe po rinon në kokën e ti. Po të vërtet, a i cili dhe në po të rinon në kokën e ti, është një është i nënqmumë, është diqka shumë një gjë oltë. Po s'ka mundësi me konë zot, a i. Nuk ka mundësi me konë zot që adhuruar. Pandaj ka medituar kësojnë edhe kalon adhurimin e idhujve, edhe ju ka këthi adhurimit Allah subhanahu wa ta'ala. Në këta jetë që shëpëm hën, çdo gjë që adhuron vend Allah subhanahu wa ta'ala, pra nuk është qëllimi vetëm për idhujt, ose për statujet, ose për gjërat e ngurta që s'kan shpirt. Mirë, po çdo gjë që adhuron vend Allah subhanahu wa ta'ala hën kuptimin e këtij ajeti. Pra që është krijesa dhe nuk ka mundësi me kriju, nuk ka mundësi me dhonë jetë, vdekje, nuk ka mundësi me dhonë furnizim, apo me pas diçka në dorën e tina, për çështjeve të universit, për drejtimin e universit. Këto janë dorën Allahu subhanahu. Po çdo kush që adhuron vetë Allahut hyn këtë, pavarësisht a janë melek apo pejgamber apo njerëz devotshëm, apo gur apo droj. Këto janë krijesa dopta pa afta, cilat nuk kanë mundësi as veten e tyre me ndihmu, po as ata të cilët pas adhurues të tyre ata që i adhurojnë vetë Allahut subhanahu taala. Prandaj mjafton këto ajete që i pranon Allahu që e ka sjell autori ajetin si dëshmi për këtë temë, mjafton si provë, si argument për më tregu se
adhurimi i dikujt tjetër veç Allahut subhanahu wa taala është një gjë e kot. Pavarësisht kush është ai që adhurohet. Pavarësisht çfarë krijesa, çfarë pozite ka te Allahu subhanahu wa taala. Nëse është pejgamber apo njëri devot shumë i mirë, atëherë Allahu subhanahu wa taala ka ndëruar ato që me adhuru Allahu subhanahu wa taala sinqerisht. Me njësu Allahu subhanahu wa taala me adhurim. Allahu subhanahu wa taala nëse është krijesë që ka pozite Allahu subhanahu wa taala, që është pejgamber apo njëri i devot shumë, besimtari i devot shumë, atëra është i kënaqën që Allahu me konë Zotë i ti edhe i adhuruar i ti. Po, që shka mësi pasaj që pas sajnë këta, këto kresat Allah subhanët ala mu adhuru vend të Allah subhanët ala, ose mi ju drejtu aty në me fjallë, me kërkesa. Për dhe i se Allah subhanët ala vetë këta i ka ndalu që mi bashkër ka Allah subhanët ala nubër. Qëka thëtë Allah, kër i drejtuat pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, wa la të dhu, me Allah e ilahen akhar, mos lut krahës Allahot, zbashku me Allah të adhuruar tjetër. Mos adhurat të adhuruar tjetër. La ilaha illa hu. Nga se dhe nuk ka të adhuruar me të drejt përveç ti, përveç Allah subhanahu wa ta'ala. Kullu shay'in halikun illa wajhah. Çdo gjë do të shkatërrohet përveç fytyrës, pra përveç Allahut subhanahu wa ta'ala. Për dhe isa çdo gjë do të shkatërrohet atër qysh po lut, qysh po adhuron dikon tjetër përveç Allah subhanahu wa ta'ala. Kështu po na mëson Allah. Pra i cili meriton adhurimin është ai i cili do të ekzistojë për herë që është Allah subhanahu wa ta'ala. Edhe thot, lehu l'hukmu wa i lejhi të rgjihun. Vetëm ati, pra Allah t'i takon vendimi. Pra vetëm ati t'i takon me gjiku dhe me vendosë shka dëshiron këtë univers. Edhe të kaj do t'ktheheni. Pra jetin 38 surës Qasas. Pa është Allah subhanët dhe thot, in l'hukmu illa lillah. Amara an la ta'budu illa ija. E gjithë gjikimi vendimi t'i takon vetëm Allahut. Edhe a ju ka urnu, pra pejgamberve ju drejtuat Allah subhanët dhe Muhammed s.a.w. ju ka urnu që mos më adhuru askën tjetër përveç ti. Po kjo, këto ajete në qashme tona të regojnë se Allah subhanë të alërop të ti, të dëvotëshëm, pa vërështë shajnë pejgamber, apo njerë, jënë besimtar dëvotëshëm, po edhe tjelë, për njerëzë i ka kriju që, dhe të adhurimin sinqerisht me akushtu vetëm Allah subhanë të alë, dhe i ka ndalu me adhuru tjetë përveç Allah subhanë të alë. Po kjo është feja, me cilën Allah subhanë të alë i ka dërgu pejgamber të ti. Kjo është feja me cilën Allah subhanahu wa taala i ka zbrit librat e tij. Kjo është feja me cilën Allah subhanahu wa taala ka zgjedh për robët e tij, është i kënaqur që me ndjek këtë fe. Kjo është pra vetë Islami. Qysh e gjejmë në hadithin e Xhibrilit alayhis salam që në një pjesë transmetimeve, pa që transmetohen Buhari, kur ka ardhur dhe ka pyetur pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, çka është Islami? Në një pjesë transmetimi thot: "El Islamu an ta'budu Allaha wa la tushrika bihi shay'an." Islami, në shumicën e transmetimeve, edhe në 20 hadithet e imam në vijet, edhe tjera thot, në tukmin e billah, me besu Allah. Kurse në këtë transmetim thot, në ta'bud Allah, me adhuru vetëm Allah subhanahu wa ta'ala, edhe mos mi shëshu ati asë gjë në adhurim. Kjo pra është Islami. Pasaj vazhdojnë mi përmen, vërtet, në transmetime tjera është që thot Islami është me thonë shahadetin. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Kurse këtu po thot me adhuru Allahun subhanahu wa taala, po i pari, kusht i pari islamit, edhe mos mi shushu ati asgjë në adhurim. Pastaj vazhdon mi përmend kushtet tjera të islamit. Po kjo është Islami me cilën e ka dërguar Allah subhanahu wa taala gjithë pejgamberët, edhe pejgamberin e fundit Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Po kështu po e kuptojna ose përmes këtyre ajeteve po na bëhet të qartë paaftësia edhe dobësia këtyre gjërave që adhurohen vend të Allah subhanahu wa taala, ato përmes këtij ajeti po e kuptojnë edhe ajeteve të ngjashme që shkaku pse ato nuk lejohet të merren si të adhuruar në vend të Allahut, apo krahas Allahut subhanahu wa taala, Allahu këtu po i përmend katër gjëra ose katër pika. Katër arsye pse ato nuk duhet të adhurohen në vend të Allahut subhanahu wa taala. E para është se ato nuk krijojnë. Pra nuk dhojnë krijim. Ai i cili nuk krijon nuk e meriton të adhurohet. E dyta është se ato janë krijesa, pra vetë janë të krijuar. Dhe që Allah subhanahu wa taala i ka kriju pasi që nuk kanë ekzistuar fare, pra prej hiqit. Allah subhanahu wa taala ju ka dhënë ekzistencën. Por derisa janë këtilla atëra ato, Allah subhanahu wa taala po tregon se janë nevojtarë, kanë nevojë të madhe për krijuesin. Po nga se fillimisht Allah subhanahu wa taala ju ka dhënë krijim, po kanë nevojë për krijuesin edhe gjatë ekzistimit tyre. Ka sa Allah ju ka dhënë krijim edhe këto dikur do të vdesin ose do të shkatërrohen. Po gjithmonë janë nevojtarë për krijuesin e tyre, për Allah subhanahu wa taala. Prandaj përderisa janë këtilla e kanë këtë cilësi, ata nuk e meritojnë të adhurohen. E treta është që ata nuk kanë mundësi mi ndihmu
atyre cilët ju luten, atyre i adhurojnë vend Allah subhanahu taala. Edhe këto do të me meditur, do thot rësti ajeti ku Allah subhanahu taala thot la yastati'un. Wa la yastati'un lahum nasra, nuk kanë mundësi me ndihmë atyre. Në disa ajete tjera thot la yansurunhum, nuk e ndihmojnë atyre. Mirpo në këtë ajet kur Allah subhanahu taala thot la wa la yastati'un lahum nasra, s'kan mundësi atyre me ndihmë, kjo tregon edhe më fuqishëm, do thot edhe mënyrë më të fortë tregon se ose të regon atë dopsin edhe pavësin e krijesave. Nga se kur thuhet lajën surun, a nuk e ndihmojnë, priksoj dikush mundet me kuptu që ata kanë mundësimi ndihmu, mirë po nuk e ndihmojnë tyre. Mirë po kur përdojtë Allah subhanahu taala wa la yastati'un lahum nasran, nuk kanë mundësimi ndihmu, atër kjo të regon që ato se kanë hesh këtë mundësim. Pa jenë ashtë pa afta që hesh nuk kanë mundësimi ndihmu adhuruzve edhe atyre që i pëjlutën dhe që i përgjerojnë vend të Allah subhanahu. S'kan mundësi, heqë sësh në mundësinë atyre, në aftësinë atyre mi ndihmë moti. Po kjo të regon edhe ma fuqishëm atë dopsinë e krijesës, edhe pa aftësinë e sajnë. Edhe e katërta është që Allah subhanahu wa taala në fund po thot që ato përveç që nuk kanë mundësi mi ndihmë këtyre, nuk kanë mundësi as vetës tyre mi ndihmë. E përderi sajnë të këtila, ta që s'kan mundësi as vetën e tyre mi ndihmë, atër si po lutën edhe po adhurohen ato në vend të Allah subhanahu wa taala. E pastaj është autori sjell edhe ajetin tjetër si argument për këtë temë, e për këto inshallah do të flasim dersën e ardhshëm. Allahu alem, wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallam.